E pajtove, e pajtove. Si jeni grupi mirë? Qa bë? Qa bët? Brikena. Atëherë një... Si ishte eksperienca në akuarium? Më shumë pas ka ardhë Dajsoni. Dajsoni. Në fakt kam ardhë une. O Brikena, si ndihesh në akuarium dhe pse dole? Ti Lore edhe pse ti bën sikur je shumë e mirë, ti prap kur më shef më tute. Zemër, hiq mos tani, O, veç Brikena, ti shumë Brikena, mirë. qa është më zati? Buri demit. O Brikena, bën me të prek. Jo. O Brikena, sa i di? Tre. Ha, Italisht, aha, italisht nga Milano, edhe shqip. edhe shqip nga Berati. Jo, jo shqip nga Berati. Qa është kralica? O, zot, po qesh. E bash se nuk du me kam marru me pyet. A keni pa Aldon? Për çfarë duhet? Mos ka nevojë për gjë. Kishte nevojë për prezencën tënde. A ka hongër ai? Më duket, më duket se ishte mërzit e kishte thënë një gjë Iliri. Pse? Qa more kishte Nuk ta thënë? them do? Iliri S'ta kishte ka thënë një fjalë shumë të keqe. E kishte thënë ai budallica?